Një ditë e bukur fillon në Hipodrom Complex. Me një ambient të maniqëm dhe shërbime të cualitetit të lartë në mjedis të gjelbruar apo edhe një darkë romantike afër pishinave. Knaqësi dhe rehatim në 20 doma gjumi. Restaurant ditor atraktiv me specialitetet të ndryshme nga kuzhina vendore dhe internacionale. Adrenalin dhe përjetim të paharruar në fushën e kalërimin dhe fushën e kartingut. Po ashtu, tek ne gjeni sala dasmash dhe parking të mjaftushëm. Hipodrom Complex, vendi juaj i relaxit, jo i stresit. E vendit. E shishme. E freskët. E jona. Ekofrut. E natyrës. Olive është laboratori më i madh në Kosovë i certifikuar me ISO standarde dhe i monitoruar nga Instituti Gjerman RFB. Në Olive mund të kryeni edhe konsulta dhe kontrole të detajuara mjekësore. Me staf profesional të dëshmuar edhe ndërkombëtarisht, Olive realizon me profesionalizëm të lartë një gamë të gjerë të analizave. Saktësi, shpejtësi dhe konfidencialitet. Rezultatet e analizave kumtohen edhe përmes shërbimit online. Në partneritet me laboratoret më të mira ndërkombëtare, Olive bën zgjidhje të shpejtë dhe korrekte edhe për analizat më specifike. Shëndeti juaj, obligimi ynë. Olive, beson në më të mirët. Përshëndetje zonja zotri, ky është edicioni më i ri i emisionit Konak. Un jam Kosov Gjoci dhe këtë javë kemi vendosur se të vim në Konakun në një zonje shumë nderuar, një zonjë që ju të gjithë besoj e njihni, duke filluar që nga fëmijët, besoj e mos flasim për më të vjetrit. Është një zonjë që gjithë jetën ja ka kushtuar muzikës. Bile ja ka kushtuar vetëm muzikës. Pavarësisht se për nga shkollimi, përgatitja shkollore ka profesion tjetër, po megjithatë muzike nuk e kalon asnjëherë, ndërkohë që profesioni i saj në një formë tjetër se ka ushtruar thuaja se kur. Pra jemi në Konakun e këngëtares së mirënjohur kosovare, shqiptare, zonjës Shyhrete Behluli. Zonja Shyhrete, fillimisht faleminderit për kohën edhe për mikpritjen këtu në shtëpinë tonë, në Konakun tonë. Lutem, faleminderit edhe juve, mirë se keni ardhur. Po e fillojmë si zakonisht, edhe duhet më kthy shumë vjet mbrapa. Te fëmiria e zonjës Shyhrete, çka kujton nga ajo periudhë edhe si ka qenë fëminia e saj edhe si ka qenë zonja Shyhrete si fëmijë? Fëminia ime ka qenë e mirë, mund të them e lumtur, se ka qenë se jam fëmija i parë në familje. Edhe fëmija i parë gjithmonë i lasdrum edhe ja u merr dashninë krejtve. Edhe kështu që ju ka met ndoshta ajo dashnie krejt familjarëve për mua. Po si fmi e vogël nuk e di, po që shumë thot nana, që shumë thonë tjertë, kam qenë një fmi i urt, i dashtur, i hareshëm, jo naj fmi shërë, jo asë një herë, edhe ka për cjellë që ashtu edhe tonë edhe maherë. Edhe tash si natyrë duke që i edhe tash ashtu. A ka fillu kjo dashuria për muziken që në nga jo ku për atë sa ti e mon menë? O fjalla. Kosovu në majnë men gjithmonë shpitur në veç muzika pas. Qysh si fmi, se babën e kom pas. Këngëtar, ka qenë këngëtar jo i njofton, se kanë qenë kushtet aherë që nuk kanë mund me zhvillue, po talentin e tyne, mirë po familjarët e farefisi e kanë pa, e kanë gu, edhe instrumentisti mirë e qiftelis, i kavalit, po edhe këngëtar shumë i mirë, edhe unë gjithmonë jam rritë me kangën, shpi, me babën, me halat,
Do me thonë, vi prej një familjes që këngën e ka ndosh dhe mund them që e kom trashegu. A I bie kjo që babaj ka qenaj që edhe të ka shty, realisht ty me qenë po, në botën e muzikës? Po, në kohën, e kom cekë edhe në për intervista tjera, në kohën kur unë kom fillu si këngëtare, të jem të dëpërtoj jashtë familjes, ka qenë baba pikrisht që I kom thonë bac I kemi thonë. A I ka pas qef, unë me kënu, edhe nana gjithmonë ka kundështu. Thoj ke, dush me lonë këtë qikë pa martu, se nuk e lypë kërkush si të shkonë me kënu dikon. Hajtë e ke, mëski gajlit, ti thëke se sjetë pa martu. Thëke, kjo ka me shpo me kënu, pse mës me kënu. Edhe në katon, në fshatë aty, në shkollë, kemi pas arsimtar, gjithashtu familjar, që jemi njoft, e kemi pas arsimtarin e muzikës, tash I ndjerë, Ibrahim Hamiti, I cili e kemi pas edhe stërnip. Edhe kur vi ka I të name nejt, se o rritë, të dojtë, se nana e kalon të vogër, edhe kështu që na kemi ditë si nip ato. Edhe I thoi ke gjithmonë bacit, babes tem. Dojtë, dhe këdaj e që malë mëse nalë një shyretën mësë me knu. Unë e vogër, po e ka po, ndoshta talentin tim. Thot, jo, thot, s'ka me nalë unë asë njëherë, thot, sa të ka mundësimi ndimu, thot, unë e mrapa jam. Plus e kemi pas në shoqni e mikon bashkë, kërë formu më ndej shoqnija Afrodita, edhe baba u konë aty, edhe e kom pas një mështetje që mos më shku vetë dikon, se nuk u konë si atëherë qika të reja më shku dikon vetë, nuk ka pas mundësi. Po, kështu që e kom pas qatë përparsi që e më konë me babën gjithmonë. Edhe e ke pas shumë ma letë ndoshta edhe me konë pjesë e organizimeve. Edhe gjitha, nuk e kom pas problemin, a kemi shku dikon koncert, a jemi vonu, si kur ku je konë, o dashke mi bo pun të shpis kretë, unë e njëherë minimu gjyshes, kemi majtë bolica, edhe gjyshja thoi ke minimu mi u qitë uj, bolica mi u dhone, mi të pun të ty në gjysh, shpis, po, thoi ke, apo më njëmoj është ishna unë të njëmoj kretë mi bo, veç atë shkojnë prova, në më shtishtë aty në shkollë, se u më ishën prova që kishë mi koncerte. Ajo të ka një shko veç një mom të kryu në pun të mija, unë me qefi një mojsh ato pun mi kry, Veç për me shku, po. Edhe, është e kotë nëse kini dëshire dhe kini një vullnet nëse familja nuk të përkra. Po, absolutisht. Më vjen keqë se ka pas talenta shumë në atë ko, ku nuk kanë mujtë me dëpërtu ma te përse I kanë nalë. Për shumë arsye, jo gjithmonë. Jo, qika sidomos se kanë pas pak shtirë, më shkollu, edhe plus këngëtare me një katunë. Po, katun jonë ka dalun, do shta prej tjerve, ka qenë pak ma I avancun, pak ma... Me që pëpërmen fshatin, katunin tuj, bashkë du me të pytë, ti vjen nga moshtishti që është një fshat, një katun që kanë zirë shumë këngëtare, nuk jeti e vetëmja, kemi gjitha to, dhe monë bylbylat e moshtishti, tash me të njohuna, pse, zonja Shyhrete, qka ndoshta e ka bo që moshtishti me konë kash... po thëmë produktiv në këtë aspekt. Valahi, nuk e di, s'di ka kanë dalë kret, ka pas edhe këngëtare tjera, thash që kanë kënu shumë mirë, po nuk kanë mujtë me vazhdu. Nuk e di pse, edhe është të vërtet që kret kënojnë bukur, kënojnë mirë, se jo që kanë qef me kënu, thot, se dikur thot, po të kënoj edhe unë, se po kënojnë filonja edhe unë, pse mës me kënu, po jo, do me thonë, janë talentet lindura, se tash është pak ma ndryshë koha që se cili ndoshta e këqyrë pak edhe anën komercialet, këngës, apo qëto profesionit tjetër. Une, kur kom njës me kënu, jo, asë njëherë, s'kemi me nduna që në ditë kemi me pasë profesion këngën. Ose keni me jetu për isa? Kemi me jetu, asë njëherë. Thjeshtë, si pasion, si dëshirë, si talentin, një punë kërë e do një diqka, ke qef me shprejt dikon. Edhe kjo ka qenë. Po, fillimi I shkollës, klasë parë, gjitha këto, atë kujtojnë heqë zë Shyhrete si momente, sepse ti paka shumë gjithka e kitë lidhën me muziken, po kjo pjesa tjetër, a ka diqka që javlin me nga të regun dështëta? Po, si që do fëmi, pak nga shtadi I ka do, jo komplekse, po, sa të këtë do pej drohe, pej turpe, pej klasës, unë ishë në klasë, treta, po të katërtën, së pëmë kujtohet, mas dite, di në shkollë, jam konë, edhe po vjen lokja, gjyshja, jam. Rahmeti pas shpirti në klasë ka ardhe dhe të klasë apim shonë deres, tak, tak, pithot, pësu si hynë, ajo s'pojnë prapim shonë deres, kure qili,
e qelim su si dirën edhe në nëzonë, sa dhe që po këqyrmi që ka po ndodhë, që po të roket dikush edhe s'pohet. Kur Lokja I ka qi dorë që shto, zëtë për shumë e kumë dashë si nanë, edhe I ka qi dorë që shto, tha, jo, tha, hajde Lokë, tha, I s'penjem, adim su si, nuk u ka një katunit tonë, s'ka qenë I... Nuk e di, a u konë daut të pela I Mitrovices mësu si parë, duket. Mm-hmm. Jam pak e dyshem, s'po më kujtohet. A ka qenë zaven, të e zaven su dikush tjetër, a dit, se den klas 4 ka qenë mësu si daut të pela. Mm-hmm. Edhe, dhe hajde loke, se ata mësusat e katunit e nifshim. Adi nifmi me zveti atëherë, unë nifshim krejtë, edhe tash. Edhe ajo I ka qenë durë, që shtu, jo, tha nuk po muj me orë, tha hajde loke, unë e si e pash loke. Thash, për shka mëre ka ardhë, thash, ato që ka ndodhë të shpia. Ta hajde loke, jo, thash, Shyhrete, na mund është me malëshu, pej klasës, në nërtë mësimi. Mm-hmm. Tha, po, tha, s'ka problem. Tha, thas, ajo në pësusi nuk e veti, për çkave që tha, po loke, tha, nuk ka problem. Ajo I tha, tha, më kanë me, tha, gjon, jam shil, tha, me mni mu, me milëshu, me shku në miqun në fushi që ishin. Tha, po, po, tha, qysh, jo, hirë s'ka problem, qysh, Shyhrete, merë qantën edhe shkoj e mora unë qantën. Pe shkollës, te të shpia, këmë shku të kajtu, I tha, lokës, për shka ti, kjo thë mësusit, unë, shoma Shyhrete, me mi shu gjonë. Po me thonë, jenë konë ato... Atë në gucën mas nej, se me gjithat në atë kohë s'ka egzistu, dhe më në paka qënë fëmit kanë qenë, kështë me shumë, barabar. Krejt, po, barabar. Po, atë kanë ngucë kështu heqë mas kësaj gjithë. Jo, gune. Nuk më thanë kur gjo, se edhe ata sigurit ju kanë dimu prind vetë vetë, pa tjetër si unë, po pse ka orë në shkollë, atë të me ju dokë pak e që ditëshme. Janë momente në ashta që jesin kujtesi, do mos kur jeshëm me resi fëmi, se më ndej nuk e din dje që ka ke bo. Po, po rinia më ndej, po thëmë prap jashtë muzike, deri të koha kur ti ke orë dhe në studime, si ka shku, sepse kësaj pjesës muzike së të I rikëthejen prap. Mm-hmm. Që ka kujtën dhe më nga kjo periuda, dhe më shkolla mesme, më ndej ardhja në studime? Po, si që do në zanës tjetër edhe unë, kryva shkollën e mesme në Soarek, erdhen Prishtinë, u fejova me Lulin, edhe u martova, shumë e re, edhe nuk e di që ka me kujtu pej moshës të rinisë, jam martu shumë e re. Shumë shpejt pas ka shukja. Shumë shpejt, edhe kujtoj isha gjithmonë ato fjallë të nonës, kër I ka thonë babes tem që të qikë kush s'ka për e I dyku, në u martova shumë e re. Ma shpejt se tjera. Ma shpejt se tjera, po, po, fati ka qenë ashtu, po, them drejten e kum pas një jetë mirë, një jetë lumëton si e re, si fëmi, Tash nashta jem konë fëmija I parë, këm pas edhe dashnin, po dhe përkrajen e babe, si do mëse, nëse baba nuk ka leju, sa do nana me dasht, nuk ka qenë vendimi nanës që ka mujtë me marë, pa thonë baba. Kështu që unë e këm pas atë fatë që baba më ka përkra shumë, edhe këm bashdu pa problem. E the që edhe sa I përket muzikës, ka qenë baba që të ka përkra, e kështu që përdu më këthuj prapë mbrapa, kur ka qenë Po thëmë ajo dalja e parë për ty si këngëtare, para publikut, para njerëzve? Po si fëmi në shkollë, gjithmonë, gjithdo talent, talentin e vete ka të regun shkollë gjatë orës të muzikës, kur se cili arsimtar ka spjegu diqka, po ka dasht edhe me zbulu në I talent të ri, edhe mu ka pasi talent. Ka qenë viti 74, Ku unë I kumë pas 12 vjetë. Dhe me thonë, paracitja ime parë, para publikut, publik pak ma gjanë, se ditëve tjera kur kishim koncerte ose programet shkollës. Ka qenë programi Bujkut dhe ka qenë në rëtë të pëja atëherë. Që ka realizu. Që ka realizu programin edhe ka qenë fshatin mushtisht, se gjdo fshat ka pas programi Bujku. Ko pasko. Po, ko pasko, edhe atëherë ka qenë mushtisht, Dhe aty unë kom dalë për hertë parë me kënu, edhe I kam ato gjirime, I kom marë një ditë ma herët, I ka transmitu arkiva e RTK-s, dhe e kom pa, e kom këqyr, edhe thash vetë me vetë, ajo një kongë shumë e fështirë me kënu, thash, po, qyshe pas në marë tonë këtë kongu në fëmi 12 vjeqe ma, po, kur je shumë e re, është ma ndryshe dhe përkimi dhe guzimi është se nuk ki përgjegjësi edhe e merë letë gjdo vendim. Tash jam
shumë ndryshe me atë kohë, që tash do me thonë gjdo prezentim. I matë gjana thak ma shumë. Gjdo prezentim, gjdo hap, kur të qesë në skinë, unë e kam stresin njash zakonisht malë. Atë kujtuat ajo dalje? E shume, parë, do mënë, qëfar ndjesie ka qenë, atë harë zërë, atë harë Jo, shumë e qef. Jo, tona I publik edhe publik serios, burra, aty në sala se mushtishti ka qenë, ka pas edhe kine ma dhe salën e koncerteve, po, kur kom dali, kom pa publiku serios, jo, publiku I shkollës, fëmije, që shka qenë, me kamera plus, se kamerat e kanë një loj, ta japin një farë emocioni, sa do ku do, po jo, do me thonë, ka qenë dëshira veç me knu edhe me dalë, edhe e këqësha vetën të e përjetu kongën, të knu, o zëtë, të ishna. Po, gjdo fëmi, gjdo I ri e zhvillon talentin që e ka guximin matë madhë. Sigurisht. Si ka vazhdu, mandej, kanjera e zonjës Shyhrete, prej kësaj dalje, po thëmë, si ka shku, ndoshta deri të ajë momenti, kur në një forma, po tjetër, ju keni shpërthy, mandej, dhe si jam e një njohur, jeni bo me njohur. A ka ndodhë në ndërkohë edhe gjatë studimeve, me pas paraqitje, si ka shku, po bëmë një farë, Për mbledhje, Jo, para studimeve, do me thonë, veç unë isha në shkollë të mesme, në vitë tretë, është formu shoqënia kulturo-artistike Jehona në Suarek. Dhe unë shkova si këngëtarën shoqëni, dhe edhe ajo shoqënia atëherë bën një bujë në Kosovë, se ka pas një repertuar të mirë, unë e kam pas këngën për në infrasherin. Dhe më kujtohet që ajo këngë atëherë onë dëgju shumë edhe ka qenë një hit I madhë. U më ishme me ditë në ajo kongë që është e kërkume, e pëlqyme kur gjdo dëshirë, ka pas dëshirat të dëgjuzve, fontonë dëshirash në radio, edhe për shëndetjet dhe urimet, që kanë qenë ora 3. Edhe aty e keni kuptu zakonisht cila kongë ka dhezë? Aty e kom kuptu se konga ime ka qenë e pa mundur mësë më konë prezente, po mësë mund dëgju. Dhe më thonë, prej aty unë veç filova me dëpërtu jashtë komunës Suarekës, të me thonë, u bona një këngëtare, një zaqe, e kanë dëgju edhe Kosova dhe edhe Maqon. Mandej, u formu edhe shoqënia jonë, e mushtishtit Afrodita, që, të me thonë, e ka bërë një kthesje arsyeshme madhe në repertuarin tonë, edhe aty bashkë me kolegët mija, me Shkurtën, me artist tjerë që ka pasë edhe këngëtare ma të reja, Remzia ka qenë, pa jo ka qenë ma e resena, Mirë po ka qenë edhe ja antare e Afroditës. E do me thonë, prej aty veç dëpërtume dhe u bënëm këngëtare të gjithë shqiptarëve, jo vetëm të rrethit tonë. Kur ka ndodhë, pëthëm, ai momentin, ndoshta në paraqitja që për ty në një forumëve tjetë, përveç suksesit këngëve që I ke dëgjuti në radio, cili ka qenë ndoshta ajo paraqitja e parë në cilën ti e ke bëa dhe vetë që veç Shyhrete atashmë është emër I njohur për se cilin, do shta. Shumë në I koncert, në I paraqitje. Po, prej shoqënisë tonë, kur kemi dalë me koncerte me Jehonën, e me Afroditën, e me grupe tjera që nga kanë thirë si mysafire, për mu ka qenë ajo e njejtë. Më do me thonë, kom qenë e amni Shyhretës prej shoqënisë, prej këngëve të mija edhe ka vazhdu. Do me thonë, ka pas periudhat kohës kur është zbe puna jonë për shkakt pushtetit atë hershë. Situatës, normal. Situatës që nuk nga kanë leju me punu, po kemi vazhdu në diaspor, nuk kemi nalë asë njëherë, në diaspor kemi zhvillu punën, koncertit, po veç koncertit. A I bje që kjo konga për në infrashë një farëforme, ka qenë edhe a I qelësi, ku kanë ndezë zonat të më? Për mu, do me thonë, për një kongëtare që është dëgju jashtë, thashtë edhe jashtë, rrethit tonë ka qenë konga për në infrashërin dhe vazhdojnë edhe kongë tjera mandej që generatat e vjetra të mesmet sigurisht I kujtojnë. Gjitha të koncerte, Zoja Shyhrete, edhe me shëshrin Jehona dhe Afrodita, po mandej edhe në për diasporë, si dhe mësë, qa kujton nga gjithë të koncerte? A ka pas në I moment, për shumë, sepse atëre, e dim që nuk ka qena që thjesht, ndështë me këndu një kongë për në infrashin, për një hero tonin të asoj kohësit më hershme. Atë kujtohet në I moment ku ka pasë qofë probleme, në I vështërsi, po pse jo edhe nështë ta moment e koncerte ku ti se arën kur me formën që shjeni mirë për I, që shjeni dërë truki. Ashtu është të përtit,
ndryshe kanë qenë këngët kur janë dëgju përmes radios, nuk ka pas shumë cenzurë, si kur koncertet kur janë interpretu live në koncerte. Sa herë kemi pas, do me thonë, koncerte, ka qenë një kontrol e teksteve e këngëve, që kemi mujtë me interpretu. Edhe gjithmonë ka ardhë pytja pse unë këtë këngë, e kom të incizume në radio, e në koncert nuk po bëjka, po ishëm tri atëra dhe si kemi kuptu që gjana drejt për drejt gjallin euforie, gjallin diçka tjetër, ndryshe kur e ndëgjon për mes radios. Të unë ka ndodhë një moment në diaspor, patëm një turni, edhe unë e kisha në këngën Besa Bes, atëherë që shumë njerëz u patën Burgos për atë këngë që japë kanë gjithë në përvetura atë kaset, ka qenë e realizume me Labjen, e Krem Kryeziu, patë realizu atë album, shumë njerëz i kanë marë, edhe unë drejtë me tonë, kërë dhe gjojësha që i pëmori, në kom shku të dajtë e mi, kom nejtë në kogja një kosë, ku të isha marë në shpesë, e të isha sigurisht edhe mu vinë marë. Kanë me ardhë një ditë. Po, edhe atë kongë në diaspor, në koncerte, në Zvicër, unë e këno isha me qefë, e këno isha pa ututë, sa atje ishëm në vend tjetër, si ardhëm prej Zvicërës patëm një koncert në Ferizaj. Kjo është dikun në vitë në dhejta? Po, edhe, kur ardhëm në Ferizaj, publiko hala e sporteve plotë, si atë hermo që u bëjshin, dolla unë me këno, kënova disa kongë të mija, publiko në kërkon të prapë më këthy, edhe unë e nisa me këmu kongën Besa Bes. Qka me këmu si akum njës fjallën e parë, krejt publiku ka këmu me modhe janë që në kongë. Kënuva unë mbajtën emocionet, mbajtë i atmosfera, momenti nuk menon kur gjotë jetër. Qa vjenë masanej? Qka vjenë masanej? Hala pa shku të garderoba, policia mra paskenës janë kongë aty, se vazhdimisht ka pas policë atëherë. Me për cjellë programin që shposhkone, që ka po knohet e që ka po apo bëhet problem. Edhe ishin konton për i cikë, këmë kry kongën, në morën edhe në qunë me një syre. Aty në Ferizaj. Me të marën pytjet? Po, në pytje me marë, jo me marë edhe me njëherën këndër vajtje. Po fati një policë që lanë aty, i... I një ofshëm, ku e di une me ata të Ferizajit edhe, thot, jo, thot, lëshën e sante, thot, njësër vjenë. A vini në stacion Luli, se vazhdimisht me Lulin unë, tha Luli po, tha vim, edhe kemi shkut njësër me në Ferizajit. Po, prej koncerteve, qoftë këto, qoftë jashtë, përveç kësaj që e përmende, atë kujtohet në i koncert që u kanë për një me madhështor, në kuptimin me pritin që u kanë bo, me... Gjitha to, jo vetëm ty, po flasë në shtë avesi e eveniment komplet. Po, gjithë kuna kanë pritë. Do shta nuk ka një vend që mujme me dalu në mundësi që kanë pasë. Më thonë, varsisht vendi ku ka qenë, apo koncerti ku është majtë. Si do mos në Amerikë, kur kemi qenë të dhe të tretën, edhe aty kemi pasë për jetime jo shumë të mira, se edhe atëherë kanë punu njerës të sekret, të atëherë sistemit që nuk kemi guxu, kanë qenë njerëz që kanë qenë me neve edhe nuk kemi ditë që kush është. Edhe si dalshmi me kënu para publiku, ata thoshin Kosova Republikë. U kona jo parull, gjithmonë. Edhe na kënojshmi, edhe kur u kry një koncert, u ktheshmi... Tu e deshën krej qa keni kënu? Po jo, na patë thonë persona që i kanë qenë, sështë me rëndësi. Kënoni edhe njëherën që të ambjendë, si që koni në Beograd, në përmes Beogradit, atër kemi ardhën për Ishtinë, via i rore ka qenë ashtu, mësë su që ditë një që keni, kanë mja vlidhë durët. Ua, ua, qëshmëre, kanë me najlidhë durët. Edhe atje najtë cënë ishtë në drejten e kongës. Dëmë dhonë, nëse flasin që ashtu, dhije që nuk është të se ndërprije koncertit. Kanë dohtë që e kemi ndërprije dhe koncertit. Si kanë bërtit Kosova Republikë, kemi kënu kongën krejt, e kemi kryo dhe mos kemi mujtë me vazhdu, për shkak se kemi pas... Po kështu maltretime, gjana, ju ka ndodhë me pas, dhe mos qofë në rase kërë jo dashë me kalu këfit, po edhe me maj koncert në për Kosova, keni pas rase kërë një maltretu, kështë në mishë, po thomë, përveç këti rastit ma herëshën? Jo, diçka që e vlenë me cekë, po gjithë monë me kujdesin edhe me frigën. Zoheshëret, kush është, po thëma, i fajtori kryesor që ti je bo
këngëtare e njoftun në kuptimin me këngë, qoftë Janis Preja saj me Nain Frashin, Besa Bese, shumë të tjera, edhe këto ma vonë, po flas në kuptimin e kujdi, tekstshkruesve, kompozitorëve, njerëzve që kanë janë marrë me atë pjesë. Dhe kush janë njerëz, kush të mishë më bashkëpunëtorët, që ke pasë ma shumë bashkëpunimët. Bashkëpunëtori parë, ndoshta i teksteve të mija, është Fatmir Muja, prej këngës Treni Fundit, në ditën e flamurit, dy plisa, janë edhe plot këngë tjera që për momentin nuk po më kujtohen, që se cila ka peshen e vetë, mirë po mund të them që kënga e Trenit Fundit ka qenë teksti i Fatmirit, po kam qenë unë vetë në Trenin e Fundit. Është diçka që e ke përjetu? Është diçka që e kam përjetu. Do me thonë, ka qenë momenti fundit kur nuk kemi pas mundësi me nejtë më në Prishtinë, ka qenë 5 maj. Do me thonë, një ditë pa e vra zekri aconën. Do me thonë, në trenë edhe ato e kanë marë. Një ditë mëra pa neve, na një ditë për para kemi kalu me fmi, me familje, qush jemi konë. Do me thonë, krej që ato gjana shka i kam në kongë, thuja se i kom përjetu edhe vetë. Edhe për mua jo mbetët një kongë, do shta për mu me shumë peshë shumë e veçantë. Sigurisht. Po ka edhe kongë tjera me bashkëpunëtor tjerë, me tekst shkruës autor, është Ilir Berani, që kam shumë kongë të Ilirit, kam kongë të një gjmije mua gjirit, kam kongën për nanën, janë kongët cilat dalojnë, do shta se është fështirë, jo fështirë, po është pak nuk din kongët mi për zgjedhë, mirë po, se cila kongë ka pishën e vetë, edhe të veçantin e vetë, se cila ka një mesaj, mirë po janë disa që janë, ka një vend pak ma të veçantë. Me që veç e përmene këtë periudhën e luftës, si ka qenë periudha luftës për ju edhe personalisht, po edhe si familje? Si e keni përjetu, si e keni kalu, si ka shku dhejtë e momenti i rikëthimit? Si krejtë shqiptarët që shë e kanë përjetu, edhe na, me fmi, me familje, mi kanë këtu në Prishtinë kemi nejtë, do me thonë, dhe në moment fundit, kur dollën edhe prej atyt na largun, kemi nejtë në për të një halë e jemja kemi nejtë, po dhe prej atyt na qitën edhe u dashtë me dojnë Macedoni. Në familje të ngusht nuk kemi pas viktima, po për neve kanë qenë të njëjtë kreta ta që kanë luftu spaku për që liri që e kemi tash, për viktimat normal, po ka qenë një përjetim si i gjithë të tjerve. Kush ka qenë ndoshtaj frimzim ose që në një forum tjetër të ka ndimu ty me vazhdu këtë rrugë, po flasë si shembul. Ndoj njënë për i këngëtareve, të asaj kohë, kur ti ke qenë e re dhe i ke ndëgju, i ke pa, qoftë në televizion, qoftë në radio. Po, fillimet e këngës, do me thonë, onë si e re, jam frimzu prej Shqipnisë. Neve në Iroke Kuksin, atje ka të baba në Mushtesht, që të shme do antena, sa me mujtë me në Iroke pak ma mirë, Kuksin, Radio Kuksin, edhe jemi frimzu prej këngëve folklorike, fillimisht ku kemë fillu edhe na, Fatime Sokoli ka qenë. Mëndej mund ka pëlqyë shumë edhe Fitnet e Regja. Ka këngëtare shumë të mira kanë qenë të asaj kohë, mirë po me dëshirë. Fitnet jam ka pëlqyë shumë edhe kam disa këngë në repertuarin tim, të Fatma Zyberit, dhe me thonë, ky stili i këngëve. Mëndej fillu me u bona si këngëtare si jamën në veti që do isha me post të ashtë ditë. Këngët e tua. Këngët e mija, dhe me thonë edhe... Cila ka qenë kënga e parë që konë e jotja, që s'ka qenë asë përpunim, asë repërpunim, po që ka qenë tamon e jotja, që është shkru për ty, është bëha muzika për ty edhe e ke këngu vetë. Atë kujtohet? Kënga parë ka qenë viti shumë, jam me vite nuk jam shumë... Për avërsisht, se të ke fundit... Po, me Qamilin e Vogël kemi bo albumi parë ka qenë, kur unë e këmë bo këngë të mija personalisht, jo të këndu me prej dikuj tjetër. Ka qenë, do shta, së përdi me thonë, 90, a ma herët, sigurisht ma herët është. Edhe, kom bo kongën të burimi, albumi ka pas titullin, ku kom pas krejt kongët e mija. Aty,
te burimi ka qenë konga. Cila ka qenë ajo konga që, po them, ka pas ma shumë buj prej ati albumi? Apo gjitha... Gjitha kanë qenë njësoj, ka pas konga dhe të përpunume, që Qami Livogëli ka përpunu kongë të vjetra dhe i ka bo me një modifikim pak ma ndryshe, Fryniera u Qeltaraba, kongë vjetër, po unë e kom kënu në mënyrë ma ndryshe. Mm-hmm. Se ka pas edhe të ndëgju me mirë, po ka pas gjysa albumit kanë qenë me kongë treja. Ka qenë mandej gjuhe bukur, konga jam, që u konë të aman kongë re, për gjuhën Shqipë, është fjalla. Edhe mandej kanë rjedhë kongë të vazhdimisht, se kemi bo albume atër, gjdo vit kemi bo albume, ka 7-8 kongë, 10 kongë, ka pas këptot kongë treja. Kur kemi bo albume, atër, se me Qamilin e Vogël nisa me kënu, mirë po kemi pas... Si kollazh të këngëtarëve, ka 2-3 këngëtarë për shembull ka pas që e kanë pas një album. Mm-hmm. Mirë po, mandej fillum secili individualisht me bë albumet e tona, ajo mandej filloi u bë edhe si lloj biznesi, si lloj pune që do të mirësh me ato, ka pas investime private ka qenë, çdo gjë private. Kemi incizu këngë. Me që ke pas rast me këndu me Qamilin e Vogël, si ka qenë me punu me një emër aq të madh në atë kohë, sepse Qamili i Vogël dihet. Po. Kush ka qenë, si ka qenë, së në mështë në të vogël, kamet e maj, veç një gjam kamet që e kujtoj edhe gjithmon e kom përdor një jetë. Mm-hmm. Unë si këngëtare me një përvoj të madhe Qamilit vogël. Kur kënojshim, e marrë shmi me kënu edhe të ashtë qështë të dhoke tonalitetin, për shamës të reja jemi kona, mm-hmm. me ditë, thëke që du me të kalëzu diqka. Mm. Kongën, kur ta kënojsh, Knoje ku ti nuk lodhësh. Ku ti e knojsh kongën si tu folë. Mm-hmm. Më s'kno me bërtit. Knoje letë. Knoje kongën që ty del pe shpirtit ti qysh ke qef. Atëherë je ajo vetvetja dhe je ma e mira. Se nëse e knon ti qysh e ka knu dikush tjetër kongën, ti nuk ke me pas identitet kongëtare ti s'munësh mu kon ajo që e ke me pas veçantin mm-hmm. tone. E do me thonë, ajo prea sa je maj këtë fjallë, këtë propozim edhe këtë këshillë Qamilit vogël që e kum përdor edhe besoj që ka qenë e suksesme. Ka ndimu. I përmene më herët disa kongë, të përfshi edhe treni fundit, këngën e nënës, besa bes. Cilat, ndoshta është kushtimisht, unë e di që edhe këto kongë të për juve janë pakonon si puna e fëmive. Është problema e minda. Po me gjithat, cilat ndoshta janë ato që edhe për ty e ka një domethënie pak më të veçantë, po dhe që kanë nështë ta një histori interesant që javlimë në atë regu si është bo, qëfar të lashe ka pas, kush i ka shkru, kush i ka regullu? Është e vërtit që kongët, se cilin kongë unë kur e bëj, gjdo kongë e bëj me një përpushtim të veçantë. Nuk e komon, nështë ta me thonë, hajtë, se veç peknoj qëtë kongë. Ka momente, ndoshta, kur kongët janë një natyre që nuk ka një veçanti caktu me për kongëve tjera. Për shumë, kongë dashni s'ka të lojt ndryshme janë. Dashnia ndjet ndryshe, çdo kush e ndjen. Se cili e ka po. Mirë po, kongë cilat unë kisha mi vequ te unë që janë, kanë një ven ma të ronë, është konga Gzime Lot, është konga për vajzën, është konga për nanën, që nanës temja kum kushtu, kam kong edhe për nanën, për gjithësi për nanën, mirë po, para dy vite e kom bo kongën për nanën, personalisht për nanën tem, se Kosovë nana e me mi ka rritë fëmit ma shumë. Edhe thjesht, qëto fëmi mundohet me falenderu nanën njërën në ndryshme. Unë e kom dasht me pas nanën teme për jetë në klipë dhe me pas për jetë me pa. Se jo që seru në dikush në fotografi, apo dikush po, edhe me një farforme, Me kryu një farë përjetësi e kështë. Një farë po që thjesht ti e konë ajo që më ke ndimu edhe më ke dhonë krah se me fëmi edhe me kam është problem. Do të lasim pak më avu në për këtë punë e fëmive, po du ditë cila prej këty në kongëve, ndoshta përfshi edhe... Se cila ka historinë e vetë. Po, ndoshta nëse mushme në asilë në një prej këty në që është ma e veçantë, në forma si është bo, ndoshta edhe problemet pse jo. Po. Të lashët që në kona të rëmë e realitë. Kanë pas momente, kur për shamull kongët, e ka pas momentin e vetë historik, për shamull konga Zahir Pajazitit, Skënderbeu dhe Zahir Pajazitit, kur është sjellë në Prishtinë, dhe me thonë, e ka pas momentin e vetë, është kongë historike që është me një moment caktum.
Ndërsa kongë tjera, si kur për shembull konga për vajzën. Konga për vajzën, unë them që çdo kongë e imja është një aktualitet dhe një e vërtet. Gjithmonë kongë kom mendu me sjellë të vërtetën, jo me imaginu diçka. Po, ajo vërtet qoftë e hidhur, po është e vërtet. Sidomos, për shembull konga për vajzën. Është e vërtet që deri kohë të fundit janë mërzit shumë kur kanë lindë vajzat. Edhe, ndoshta, edhe unë jam konë pjesë e qasaj shoqënie. Pse ta imponojnë të tjerët. Po, rrethi mentalitet. Rrethi ta imponon, se edhe vetë konga është ta kisha ditë mos më mërzit, bja ime kur të kom lindë, jam mësu veç, më gëzu veç për djallë, se kështu rrethi më ka bindë. Edhe, e kom knu atë kongë me bashkëpunim me Ilir Beranin, edhe më thonë Ilir, dush me bo këtë kongë që nanat nuk duhet më mërzit për vajza, po duhet më konë shumë të lumtura kur kanë vajza, se vajzat janë ilaqi i prindve. Kjo i bjen që kongën t'i e ke bo, masi në një formë në realitet e ke përjetu vlerën e vajzës, pa dosht me hup djallit, sigurisht. Jo, taman puna, konga ka qenë mesazhi i kongës që vajzat, gratë nuk duhet, nanat nuk duhet më mërzit kur t'lindin vajzat. Ajo ka qenë mesazhi i kongës, edhe kongë tjera, si cila, dhe me thonë, qka do që kom kënu, vlenë me cik motër e vla, kongën me gol dhe gji që e kem, ajo është një kongë që unë ndoshta muj suksesin e saj me ditë, me kërkesën dhe biseden e gjdo kuj kur takona për atë kongë. Janë kongët që temat e kongëve që janë gjithmonë prezente dhe ndoshta nuk të ka shku mendja me pas një tem të tilë. Janë kongët që janë të momentit, janë kongë që ndëgjohen 2-3 muaj dhe më harrohen, po këto janë kongë që sa të ketë vla motër, ato kanë me jetu. Kanë me jetu po. Për mene gjithë to bashkëpunime, një për i bashkëpunëtorëve ndoshta ma jetë gjatë, kisha me thonë, pak të më për atë sa unë e di, po, është Mahmut Ferati. Po. Si, pse kë, po them, bashkëpunime me Mahmutin, si ka ndodhë? Qka ka qenë qështje, sigurisht që është qështje profesionale, po me gjithat, ka dhe diçka për te i kësaj, besoj, që ju ka bo me jetu ka gjatë, si duhet, shumë shpesh ju kemi po. Ashtë e vërtet që me Mahmutin kemi pas bashkëpunim, thuja se afërsisht një dekadë. Pse ka qenë kërkesa Mahmutit me bo një duet bashk. Natyra e zanit Mahmutit edhe e zanit tem përputhet shumë. Edhe ajo ka bo që mund të gjuhë dhe mu pëlqy. Edhe mandej me vazhdu. Me vazhdu. Sa do që ti insiston me pas një bashkëpunim e diken, nëse veshi nuk të adon, ato e realizon mirë, po ajo nuk pëlqejet shumë. Se konga është, unë thash muzika dhe konga është si buka. Si ushqimit, pëlqen e hanë ma shumë, s'pëlqen e provon edhe e lenë. Edhe bashkëpunimi jonë ka zgjatë, është e vërtet një kodë gjatë, edhe kemi shumë hite bashkë me Mahmutin që i kemi kënu. Mirë po, vjen një moment kur gjdo gjo e bukur fillon mu konsumu. Edhe dhëtë? Edhe mandej duhet me pas edhe gjonat me fresku repertuarin, me fresku bashkëpunimet, kur vjen një moment do shta që unë e bëjnë një kongë tash me Mahmutin, kur e shoh që duhet me Mahmutin me bo që atë kongë, unë duhet me bo me Mahmutin, sa e kënon mas miri, për shambull natyren e kongës. Edhe ka qenë, do me thonë, bashkëpunimi më i gjatë për mu, me Mahmutin, mandej, me Sinan Hoxhën e kemi një kongë që është kongë jashtë zakonisht e mirë, e ke që thamë për kongë tonë, po është më të vërtet kongë e mirë. Edhe... Me vonë ke bashkëpunu edhe me këta trite, për mene edhe Gol dhe Gji, mas nej këngëtaren nga Shqipëria, Poni, disa dhe tjera, dhe mon të një formë, e ke bo një hap, mos të thëmë për para, po një hap në një farë ndryshimi, marë parëshysh prej asoj që ka ke bo dheri tash. Si ka nërë të edhe, sa ka qenë problem për ty për shambull me u përshtatë mandej me këngëtarët e moshës? Ma tre, të përfshi mas ne edhe me Angelushën, dikur në zgabaj keni bo kongë bashke, të qeni e kolege, përveç se në në bi. Po, është e vërtet, në bi, po. Po, gjdo bashkëpunim i imi, do shta ka qenë ideje imi, a qësh me bo një bashkëpunim e një kongëtar tri, apo i natyres tjetër, i një rrymes tjetër. Përveç me Goldin që
ka kërku me bo kong me mua dhe Sinani. Sinani është I muzikës popullore, normal, s'ka në I farë dalimit I qka po. Mirë po, kur ka qenë Goldi, pak kom, jo që kom hezitu, mirë po... Kë pas dilemat se qysh mund me ndarë. Qysh mund, mirë po, tu nisë nga jo teksti kongës, qëfar ka qenë për nanën konga parë që e ka bo, mund ka pëlqyje dhe komendu që nuk mundet me dalë diçka e keqe. Edhe u pritë shumë mirë konga për... Dashnia nanës është konga, me ponin e kemi bo kongën, do me thonë për 100 vjetorin e pavarësisë Shqipnisë, thash poni po e bojmë një kongë, me qenë se ajo është te Vlorës, thash bashk, tha po pa tjetër, tha po më pëlqen shumë ideja, e adam I lirit tekstin I Lirë Berani. Shkroj tekstin, dërsa muziken e ka bo Edi Balili, e realizum në Tiran, edhe e bonëm një klip, aqë sa mujtë me bo, sa simbolik me sa me publiku kongën, se ishte festa, do me thone, pavarësis, që ka qenë kongë sukseshme, kongë mirë, që edhe ta shpëlqejet në të gjohet. Me që përmene Shqiprin, sfar relacionesh keni pas qoftë para luftës, po si dhe mas luftës, sigurisht, kur është hapë kufini, qëfar relacione, qëfar lloj bashkëpunimi keni pas me muzikantë Shqipëri, me këngëtarë, me kompozitorë? Kemi, jo ku me ditë sa kongë që kemi kriju, me bashkëpunëtorë tjerë, unë përveç Sinanit edhe Ponit, nuk kam bashkëpunime me kolegë të Shqipënisë, edhe pse kam shumë kërkesa në atë kuptimin, dojmë diçka të mirë me bo, ma te për jemi prezent në Shqipëni edhe në Parahengje. Në përdasma, që është një diçka e re të ata, do me thonë, një këngëtare që e kanë ndëgju, ndoshta vetëm për mes televizionit, tash e kanë mundësin me pa dhe live, po një kosisht edhe ata vinë këtu në Parahengje gjetona. Do me thonë, bashkëpunimet janë, mirë po ma te për janë komerciale, cilat shkojmë në përdasma, në për mramje, në për koncerte, në për Amerikë, sidomos, me kolegë të Shqipënisë nga kara shumë shku. Me që I përmene këto punën e dasmën, sigurisht që ju jeni edhe pjesë e këtyne eventëve, e nxarjeve si private, dasma, hengjë ndryshme. A ki në një prej cilave ti u konë e veçantë? Së përdu, nështë jo me përmene me emën, po thjeshtë shu si me nëjë rastë. Ku ty të ka duke interesant, ose u kam pak ma e veçantë se sa tjerat? Valoj me thonë, sinqerisht, dasma se cilja dasmë ka diqka, ka diqka që për momentin bën për shtypje, mirë po nuk ka diqka që ka vlejt, ndoshta me... Që të ngellë kujtesë. Ka ngellë, po ka ndodhë dhe uroj që mës të ndodhë kur ma, në dasma, me një darsëm në Tiranë, E mi konu në Remzia dhe në Gjati, po dhe një kongëtarë, së më kujtohet kush ka qenë, ka vdek një dasmorë. Tu valsu. Tu knu jemi konu në Remzia edhe me në Gjatin, edhe tu valzuve që kanë shukomët. Me tu menu që valja asisoj, po do në me përjetu në atë mënyrën e vetë, e pom që nuk e ashtu që shmenum edhe ndërprejtëm. U largum pak sa, edhe pse ata nuk dëshin me botë madhe, do me thonë familjarë dhe krejt, po u kuptu që ndodhi ajo. A ishë një moment, nuk muj me përshkru I shala kur nuk më ndodhë, me po që ashtu diqka. Se gjana tjera, dasma tjera, ka gjana të mira, ka sanet bukra që shetë diqka që të pëlqin. Gjithë qka shohim, Kosovë. Gjithë qka shofim, shofim senet mira, interesante, po të këqia jos nga ka ndodhë me pa diqka, se ndarësëm nuk mundet me ndodhë diqka e keqe, se cili mundet me festu edhe më gëzu në atë mënyrën e vetë, mirë po me qëllimet këqia jo asë njëherë nuk ka ndodhë. Zoja Shyhrete, po momentet fështira në koncerte, ndalje para publikët, atë ka ndodhë me pas, kujdi, mos me mri me këndu dherin fund, ose me pas të lashe me zërin, ose... Me pas nështë edhe emocione, se pavarësisht që ti del nështë a gjithë dit, mundet me ndodhë, dhe dhune gjithë jave bëjë emisionin, po ka momente kur nuk jem nështë në disponim njëtë. Emocionet veçtohen, unë flasë për veti që emocionet edhe stresi veçtohet me kalimin e kohës, se ki përgjëgjësi ndaj publikut edhe ajo veç rritet ma tepër. Ndodhin gjonat, po
nuk e kuptoj njerëzit sa e vështirë është, për shembull, kur këndon live, që prezantimi jonë gjithmonë është live, kudo që jemi, me të ndodhë, falemderit Zotit që su më ka ndodhë shumë herë, po më ka ndodhë huni herë një jetë, edhe ajo që su konë dasëm, ku njerëzit e presin një jetë një gzim, për shembull, edhe mësë më mujtë me ja u prish, po ka qenë një mramje muzikore në Austri. Edhe unë e kisha me kënu në atë mramje. Po unë mendoj që ka qenë arsyja pëse zoni mu shter në aeroplan, ka qenë shumë ftoft. Aqë ftoft ka njëherë din mu konë në aeroplan që s'di me ta përshkru. Edhe për fat, ka qenë qershori, e di që ka qenë koha qershijave, shkum, koha e nxehtë pak edhe sidomos në aeroplan e bojnë klimën pak ma të ftoft, u ftofa, unë e holdhjem konë veshë e di, shkova atje, te i kam ramja, nuk mu murzoni me njëherë. Dola me kënu, edhe kënova me fështirësi. Dy netë këm pas me kënu në atë mramje. Atë natë kënova, diqysh. Me fështirësi po kënova. Të nesër mën, kur jem qunë me nxes, po du me folë, me dalë, me hangër me nxes, s'po më delë zani. Provo me qitë zonë s'kam zonë, veç e këm shku në lullin. Tha qka, bo thash, sun po folë, që shumë i sun po folë, heq. E thirjat organizatorin e koncertit. Thot, apo vjen të i të hoteli, kur e ardhaj, thot, bolla shureti, thot, s'po mundet me kënu, ajto menu që, haj se pak, di që është del kënona, di so gojle. Kur po vjen njeri, po full, unë e heq, pa thot, i për një mes, po më ishëm, veç me dorë, heq. Qka me bot, ashti publiku, biletat i kanë rezervu, njerëzit kishin ardhë, u bo më ramja me shku, thash unë nuk, adi, s'muj me kënu. Ani tha, ti s'munesh me kënu, konë edhe një këngëtare tjetër, së më kujtohë të emni. A tje jetojken, në Austri, edhe, ani tha, është e këngëtarja, tha, po ti duesh më konë, pa tjetër, tha, më ju arse tu, tha, publikut, se njerëzit nuk e din që ti s'po munesh me kënu, po thojnë, s'ka ardhë, tha, dhe unë jes ta në pozit jo të mirë. Jo, thash unë me ardhë, pa tjetër, po, edhe kemi shku, kanë hy publiku. Ka pas gra me karoca, me fmije, gra pak matë moshume, se zakonisht adolustemi janë të ndryshëm, po, u mosh sala plët. Po knona jo këngëtarja, liri e mduke të kojeme, ka pas e amin, kno, po vjen kua, po më këqyri njerëzit me dalë unë me kno, unë po rri unë të avëllin, edhe dola. Unë dola me ju arsë ju tu, me ju tregu që nuk po mu i me kno. E mora mikrofonë, po më përshëndesin me dur të rokitje publiku, unë e dola. E ku morë mikrofonin, me mikrofon nuk umë nishin të folë. Me nëzi zoqe, qitësha me thonë që unë nuk po muj me kënu. E parë publiku, me thonë që s'po muj, edhe shkova ullat të tavolina, edhe kemi pas një tavolin, që ka lojshin përskej tavolinës më shku të dira të dalja. Si cili misafir që u konë, që u këthyë, ka thënë, isha Allah të ka përsen, edhe me një farforme që ju dhimësha. U pajtun me idejnë që s'mujnë me të ndëgju, po edhe u brengosë. Pajtun se nuk ishë një gjotë që po mundësh me thonë që nuk o që ashtu. Aj ka qenë moment që uroj kur mësë më përsërit sa të kënoj. Për nërështë e gjana tim të atë vogla, ka pak e jo atë që zvrejnë të publiku ndodhin, jo na i ftofje, jo na i të mshelen hund, mirë po mësë me qitë zonë për i gojës, është shumë e shtirë. Me që i përmene punën e hotelit, juve ju ka ra me oltu shumë. Po. A ju ka ndonë në erë me pas edhe kësi historit që ditëshme, ku i di, zakonisht, jënë kanë organizatorët ata që ju kanë rezervu vendin e këshu, që ndoshta me shku me në i hotel që ke thonë, ku pas ke martë? S'na ka pëlqyta, me thona. Po. Jo. Qka do që ka qenë hoteli, nuk jëmë konë prej atyne që ke qitë kërnome. Kur, asë njëherë. Me gjitha te jam mundu me, janë arsye tu, valas gjeto matë mira, jo qmimet, edhe na i kuptojmë se kushtojnë. Asë njëherë. Këmë thonë veç, a është i pastër me flejt, a ka një qashaft pastër që duhet me flejt, tjetër nuk du të kemë në shpite, me rahat mirë, aty kemi shku me kry pun, me kapërcynin, atë se kemi jeti zbot. Jo, nuk jëmë kanë prej aty në që kanë qitë kushte, po në ka ndodhë një herë një rast në New York me Lullin, kjo pak ma fani u konë,
në hotel që ra muhabeti hotelit, atje orari ndryshëm mm-hmm. pej neve, edhe ishëm lodhë pej rrugës. Qysh na del gjumi neve, nuk e ditu menu që është koha për mu qu me shku tash në koncert, dhe se me aeroplan, o të ishme për shumë Amerika madhe pej shtetit shtetu shku, na jemi qu shpejt e shpejt, qu se jemi vënu, kur kemi dalë poshtë recepcionin dytë natës, me tatjehit, me kofera, po rrim, po prismi mardh, me shku organizatorin, për këqyri me asin njeri s'po lëviz, në për halas, në për veçna, qka po ndodhë mërë, kur lulli këqyri. O, tha hetë se jena që ta me vakt këtyne, jo me tonin. kemi shko dhe njarë kemi fjetë, kemi pushu. Ka momente të ndryshme që nashta për momente nuk po më kujtohen, po janë shumë që nuk s'punë është mi cikë. Po, sigurisht. Po. I përmene kongët, ma herët, disa prej cilat për ty kanë rëndësi, po du di cilat janë kongët ose puna që ty t'ka pru edhe qmime edhe shpërblime. Mm-hmm. Në kuptimin edhe asaj me t'u shpërbly gjithë kjo karirë, gjithë të vjetë që ti bënë si i ke bo si këngëtare. Po. Qmime kemi pas e kam qmime mirë njohje shumë. Cilat janë ndështë ato që për ty e ka një farënësie ndryshë? Së gjdo mirë njohje e ka rëndësine vetë, gjdo qmime e ka rëndësine vetë. Tu fillu prej presidentit e të tjerat. Mirë po, për mu, qmimi ma i madhë është i publikut. Qmimi ma të madhë se publiku, kur mi dojnë dhe mi knojnë kongë të mija me mu bashkë, ose kur gjdo adhuruse, ose gjdo adhurus, e sho, do me thonë, qasjen të unë, ajo është qmimi ma i madhë për mu. Mm-hmm. Do me thonë, unë mendoj për një artist, qmimi publikut është ma i madhë, edhe ma i vlefshmi. Zoja Shyhrete, falem pak ma herët për këto bashkëpunimet, kolegët, një prej njerëzë ndoshta që dedikon, nëse këtë zojë me thonë, ja ka lënë edhe Mahmutit sa i përket bashkëpunime, nështë edhe Zoja Shkurte Fejza. Po. Ju në një formë, ndoshta dhe jeni rrit bashkë, po. Nëse eshe si këngëtarët pakten, vini prej njëjtit fshatë. Po, kemi pas mos nej kjo periudha e vëndshme ku pati shumë lajme në për mediat, ndryshme. Për këtë punën e kam pas mësafire dhe zëjën shkurta ka full edhe për këtë pjesë. Po ndoshta kisha dasht prej anës tuj me ditë, qka realisht ka ndodhë që erdi deri të kjo, po thëmë, mos thëmë ndarja, po ndoshta largimi pak ose shkutja, mes ju dyve, si dy kolege shumë të vjetra. Po. Që ju ka njoftë gjithë bashkë. Po, do me thonë, na ka njoftë bashkë, kemi fillu hapat e kongës, hapat e partë kongës me një fshat, me të njëjtin mësues të muzikës, me të njëjtën shkollë, me të njëjtën shoqëri, jemi kënduar me shkurtën gjithmonë bashkë, kemi kënduar bashkë. Vjen një kohë ndoshta që ndryshon edhe gjithë qasjet e konga, ku ndoshta repertuari kongëve ka pas një ndryshim tjetër, prej luftës e kënej. Ku ndoshta unë e kom gjetë vetën ma ndryshe, shkurtja ka gjetë vetën ma ndryshe. Aty ka qenë ndoshta një shkëputje jona, jo diçka tjetër përveç e kongës. Mm-hmm. Do me thonë, natyra kongëve të mija është... Të mënë profesionale. Profesionale, flasë veç profesionale. Sa i përket anës tjetër, ne jemi krejt në regullë. Sa ke raporte me diken, sa ke ko me nejt me diken, sa ke ko më shoqru me diken, ajo është krejt qëto gjo personale. Kur gjo të keqe, kur njetë nuk kemi pas, asë nuk kemi. Sidomos kohë të fundit, rjetet sociale, portalet, i bënën pike 5 njerëzit. Hiq pa pas menen me mendu keq për një kolegë, kanë me ta kujtu, me ta imponu, me mendu me shkrimet të ndryshme, për përfitimet e veta, ato po kuptohet pse po bëhet. Po mund të them që njëtë një herë të keqe, as ajo për meje nuk ka pas, as unë për shkurtës nuk kemi. Ajo e ka anën e vetë të punës, na e kemi vetë, çdo gjë tash është personale, çdo gjë është private, ku të konvenon, shkon me kënd, konvenon, kënon. Po, sigurisht. Ajo është, çdo gjë është, do me thonë, të lidhë veç interesi i bashkëpunimit, tash në kohën që po jetojmë, të lidhë interesi veç i bashkëpunimit apo shoqërimit me një kolegë. Për ndryshe, gjanat, raportet tjera mes neve nuk ka ndodhë, as nuk ka pas kur gjo, as kemi kur gjo. Po ajo kënon me qiken e vetë, unë kënoj me qiken teme,
Mahmut i kënon me dikan tjetër, se cili ka një partner, një farë rrugët vete që e din çka po don. Unë ndoshta thashë edhe me Mahmutin më herët. Na kemi pas duete shumë të sukseshme, po ka një moment që është janë konsumu. Edhe duhet me bën ndryshim. Duhet me bën ndryshim. Tash për momentin jam me Engjin që kemi këngë bashk, po s'do të thotë që do të kem ndoshta bashkëpunim edhe me kolegë të tjerë, varet. Varet krejt çush janë kërkesat, çush janë ofertat, çush është mundësia në realizimit të këngës të mirë. Pavarësisht a ka muhabet, unë as kam një kolegë, unë e bëj një këngë veç pse kënga duhet me dalë mirë, se çaj kolegë kënon mas miri, çat këngë. E që aty është njerëzit duhet mi dalu anën profesionale edhe shoqërinë. Anën personale. Do me thonë, varësisht arrin me dikan, asrin, as punon, krejt varet prej punës. Zoja Shyhrete, kisha dosh me kalu pak, me që jemi gati ka fundi, kisha dosh me kalu pak të kjo pjesa personale e jetës tuj, edhe përdu me rikëthy prap në ko, si jeni njof me Leonin, ose Lulin, që ju i thuni, e quani. A ka nëjë histori interesant, ka qenë Luli romantik, a ka hekë si zërë me ta fitu zemre? Pre Kosovë mësë më konë romantik ty, se kisha gjithë. Luli, njoftimi me Lulin ka qenë Suarek, se Luli ka qenë futbolist. Edhe ka lujtë për balkonin e Suarekës. Unë jëmë konë zonë së shkollës mesme, edhe aty jemi njoftë. Unë jëmë konë në atë kohë, veç o pata kryu si jamën në muzikë, edhe Luli o interesu ku është në shkollë, cëllën vite, jo me shoqnije, erdi të unë e diqysh. Edhe Luli u konë frajer, u konë Luli atëherë, ta shekallë shumë pak, përthëm Luli, se edhe këtë po të sportistat jonë kështu, kur të lonë futbolin pak, Tani, nuk kanë kujdes ma shumë për pamjen fizike, se po thot jemi lodhë, bolë në cime në pata vetë një, thashtë cimë, shka është, thashtë, rasim thachin, shka thashtë kjo puna e sportistave, sa janë aktiv, janë si telon. Më tha mësë ma përmen, tha se kur nashtë ishin me nga, tha veq i skojshna, tha bisikletit, tha thashtë bile po rrim. Kështu që me Lulin jemi një oftun Suarek, Luli i Lapit, unë aty në Mushtishtit, ke kismet, unë njoftëm, u feju, nona jeme. Atë kujtuat? Thoj ke mëj ku është aje përdujeva. A shkohet në i qysh atë? Jo, a shkohet në i qysh, po televizori veç atëherë nuk ka pas, as kontaktis kemi pas me dikan në atë orë. Tulltimi nuk ka qenë qa që i thjesht. As telefonat si kur tash. Edhe ka një pak për përdujeve, s'ka ditë ku është ku i bjerë përdujeva. Ku mira përdujeva në gati në kufi, jo gati po në kufi. E thëj ke babë gjyshë jam mëj bia s'gjete në i burë ma nga atë, kur ka arë dhe ka më nuk i rishë kreti, po. Po, kismeti ka qenë ashtu, po, unë i falendroj edhe Lulin, që e kom pasë më pështetësin kryesor të punës tem, jo kur fillu me fitu prej kongës. Po, dhe tërë kur... Kur e kom dashtë kongën ta manë, veç për qef Lulin më ka ndihmu edhe më ka përkra, edhe familja Lulit, se jo veç Luli. Se mujnë me thonë njerëzit, po hajtë se ka interesin. Tash, me njëherë e marrin, adi hajtë se ka interesin, pse jo. Në kohën, kër unë jam njëftu me Lulin, dhe kër jam artu, na nuk kemi kënu me pare. Kemi s'ka kënu, pos se kemi... fitim, s'ka pos për fitim. Po shprejna shumë thjesht, kemi kënu për qef. Që në atë kohë, do me thonë, Lulin ka përkra veç dëshiren të em. Edhe e kom pos për kras shumë, po edhe tash vazhdoj me pos. Pa Lulin, jo që kisha mujtë në shta me pos qëtë karierë të bëjshme, qëtë punë të eme, për zdi shumë është problem. A të kujtuat, po thëmë ato, momentet e para, ose i takimi i para, ose takimet e para që ju i keni pas, që një farforme të dytë, keni vendosu se keni pas që ju veç keni me kryu familje bashkë, keni me qenë qift. Po, kur të është... Ka pas në i veprim, dhe mënë që ty të ka metë kujtes, ta është po thonë në i lule, në i letër dashnis, atëre u kone interesant me nëj. Jo letër dashnis me lulin, po luli, i qaj kjo dëshungë dhe vete anë, me më thonë, adi që kush është kjo, me që fjallë. Me më që fjallë, me ditën e kush është kjo. Se unë se një fësha, edhe unë me shoqet mija të Mushtishtit, u thëshmi me autobus prej Suarekës në shkollë që shkojshmi, edhe na po prismi autobusin edhe po kalon Luli me një shok tonin që Luli, a i ujke për këta trite e balkonit.
edhe tash po ka përcen lulja I përma bon me kry mua, di a I djali, unë edhe spedi për thot, a di këqyre që djalin, me këqyri spen jo, kush është lulja. E ecen, këta ecen, një herë, një ditë, e mësun orari nga kërë pritëshon autobusin. Dhe kalëshin gjdo herë. A, po gjdo herë, edhe po vjen një ditë, edhe po na full, a I djali, gjeni, edhe lulli, veç që shia e mirë, tha, lulli, tha, këto janë shoqet e mija, dhe, tha, e, Neve po na prezentojnë lullin, tha, kjo është, tha, pe prezentojnë kush e kush, tha, veç ka përcim që tu edhe hajta, di veç dashtë të mjë përshëndit. Edhe nësë, normal, kur gjo shoki I gjenit edhe kërkosh, lullit I kumë pëllqy shumë, onë pe momenti që kom fol me to, jo që kom fol shumë veç që shi a je, jo ma te për, po kur ta ki kisme, dikon, që rohë në sytë. Që rohë në sytë, shea. Po, edhe pe ati momenti me lullin unë joftum, Mi ka nëzonë baba fotografit, me lullin kemi dalë fotografin, a unë erdha këto në Prishtinë. Dullëm fotografit, fotografiste I kështu profesionale, e mora unë ato fotografi dhe po du mja ka lëzu halës tem. Halla jam, mi thonë halë pa jo është të shkollu ma, di pak ma e re, kështu që kisha... Raport tjetër që më isha me folë me ta dhe po du mja ka lëzu fotografit. Tu ja ka lëzu fotografin unë në fletore, E ma isha, nod jemi konë, veç kër ka hi baba e më rahmeti pas shpirti. Kër ka hi a I fotografi, unë e shpejt, shpejt e këmë shtim fletore, e këmë shef. Edhe në momentin që më ka pato e më shef, e ka ditë që diçka këmë shef. Po, ullë aty edhe unë jam ullë për mi fletore, dhe pas më mamë po. Ama tha qatë fletore, tha s'ka kur gjo, këto ani tha bema, tha veç po du me E po fotografi me lullin, kusho tha kërë. Ku mi tha, që mi thonë se qa që merdhë keq prej ti, shka së më tha në atë kuptimin, jo me më bërtit, kështu diçkave që tha, nëjse tha unë dita që po shkon shkollë, tha me kry shkollë, tha nuk të kom që tha me gjithë, tha një burë, një djallë, jo thash veç shok e kam, unë thash nuk e kam burë, thash veç shok e kam, tha e pse më shefe fotografin, tha me shokon tha qështu nuk dilet, na kishëm dalë bashkë, afën një tjetrit. E më tha e që shtu e me ta dhonë dorën, gishtin ti po ta marrësh edhe dorën, kurse harroj u kon një moment aty nod, u kon trapazoni për para, që shqen kon ato nëse ty s'karon, ashtu me po veç kënë dëgju, edhe dhe keme shku dikon, edhe ja lypi në nës te, me bima tha ato për mu ruat, të farë legendin, elementet aty, po ruat edhe po fol për mu. Unë e hiqës po flasë veç meta, Dola, zdi sa nuk I kum dalë për para qa që ndi ke marre. Ajto menu që tash one po mërzit na dhe tash ti thot pse adi edhe I ka thonë nonës teme. Veta që I kena pëndon qa djallë, kush është aj djallë? E nona tona I ka thonë, I ka I to nuk pe di ku omër po du jetë. edhe prap e ceka që shukon për kongën, që shumë ka për kra e ka kuptu edhe, nashta edhe si fëmija I parë e ka atë, Po, pak ju kanë lasdru. Jo, atë, me lasdru, po nështë ta dashnin, po. Tha, po, kush është ai djallë? Unë jo ta shvalojve që po duje, vësë është zdisha lidhje, s'kisha ma shumë kush është lulli, veç blunë këtu për balkonin. A banë, tha, unë me full me to. Tha, shpo, unë nuk urmë, tha, banë që shjo, edhe pi tham. Lulli, tha, shpo, do në baci me full me ty. Tha, unë jam që ditë që shka do lulli me full, që a që marë shumë është. Lulli e ka dalë me full me babën të emë, pa e një... Pa asë një problem. Pa hezitim kështë. Pa hezitim, po kismeti kërë... Pas ka dalë shumë. Se di, edhe tash baba jam kërë erë në shpe, e disha unë që ka pas më taku, tha... A I djali, tha më ka pëlqy, tha ishtë djali mirë. Tha veç, tha familja, tha veta e dina, do I keme thonë, a nështë është I martum, e ku e dim në asë njohim. Tha është tek se ka dalë e me full me ty, Thash me pas diçka, thash ai nuk ishtë dalë, ore. E murëm veshe, hullum tume, kush e tek, në regullës, as kishë pas gru, as mi, as kur gjo. Edhe ke kismet, u martum, edhe kemi pas jetë lumë tur me Lulli. Sa ko ka vazhdu Lulli me futbol tani? A ka vazhdu edhe gjatë? Lulli jo shumë, do me thonë, elshoj su arekën, mas një viti, dhe i ke lukja, më I nërë dhe ka I veç të murë dhe ka dhe shkoj, pëse dhe me këtë që tashtë I e kalëshu su areken edhe unë atje largë. Edhe është të vërtit që pak largë, jam konë prej familjes, nuk jenë konë ashta, që shosh tashtë I
komunikacioni I lehtë që mund është me shkue. Po, dhe komunikimi. Komunikimi, s'ka qenë se një telefon fikse, ka pas nështë arkejt kojshite, kanë pas një telefon. Po, me tri kalonë gjonat shumë letë, po fati ka qenë I mirë për mu me kalu që familjen Lulje ka pas jashtë zakonisht mirë. Printe Lulit janë konë. Të kanë ndihmu, dhe më thonë edhe, edhe kjo aspekt. Gjdo aspekt më kanë ndashtë edhe më kanë ndihmu, kështu që nuk e kumë vrejtë shumë mungesën e largësisë. Luli, në një formë, pas ka qenë një farë ylli në futbol, po, në periudhë shkurt, po ti ke qenë shumë ma gjatë dhe vazhdo me qenë hala yll në muzikë. A ka posë shumë heqë të lashe, gjelozia, sepse si ti ke posë, Domthonë ju keni pasur përveç fonseve, keni pasur edhe fonsa, edhe djemsh, ju kanë pëlqyer, ju kanë dashur, ndoshta edhe ju kanë. Sigurisht kena pasur. E përmenda më herët çështjen e letrave, besoj që edhe ti ke qenë prej aty në këngëtareve që ke pranuar letrat të adhuruesve. Unë e kam pranuar shumë letra, shumë panorama prej adhuruesve kur nuk I kam njohur, sidomos mas këngës për na infrashërin, që veç u bona këngëtare pak depërtova edhe jashtë vendit tam. Sidomos kur ka qenë vit I ri, që u shkëmbeshin atëherë ato panoramat, kartolinat, tu ja urun një një tjetrit vitin e ri, si kur tash me mesazh ose me telefon. Atëherë edhe në soareke kanë di që jam në shkollë, po klasën jo, veç si gjimnazi I soarekes, edhe une në zonëse në gjimnaz. Ahmet Vranovci, kujdestari klasës e përshëndes nëse në ndëgjën, një moment e di ka ardhë në klasë, edhe e ka pru që kaq kon ajo duqi I panoramave kritjen kon për mu edhe me një farë forme tha krita për ty tha që to janë jo me një farë se di a e pat e di kaj që a di po me një farë forme a I si arsimtar ka dasht me pasë në kontrol pse une kush po më shkru në atë kuptim Thash të klasa u quna, di se une, thash po arsimtar, unë nuk e di, adi kush më ka shkru. Kur mur me lu, thash po ledza, pra, kush janë, thash, kur e mur, e ti këngëtare që shtu, e urime, vitirije që tu, do me thonë, thash janë fansave që nuk I njifsha ason. Po sa I përket gjelozis, me lullin, në ashta ka pas gjelozi në vetë, unë nuk muj me di se qëto burë ka gjelozi, qëto qift ka gjelozi. Ose në ashta mos e konë ti gjelozi, se ti e ke marë lullin me vete gjithkonë, mas ne I... Valla, jo, lulli u kërë shumë I sjellëshëm, s'paku me mu. Po fakti që the ka qenë simpatik, kjo I bjen që... Po, valla, I Kosovë nuk e di. Me pas gjelozi dhe ti. Jo, s'po di, nuk unë pas unë në mundësi me më konë gjeloze unë, se fokusi u konë te unë. Nështëta, Luli ka pas mundësi mu konë, me pa diqka, me pa qka po zhvillohet, se unë ta... Po kështu, s'kam pas në e rast ku o shprej, po thëmë. Jo, për zotin, jo, po gjdo qift për me pas rahatin, nuk duhet mi dhonë... Rëndësi shumë. Jo, edhe rëndësi, po edhe material. As burit, as gruës me arë, deri të fjallosja, se në veti nuk mund është me di qka është të menu. Mirë po, me ta cek, mirë është mos me pru... momentin. Zoja Shyhrete, gjithë këto vjetë, gjithë kjo angazhim, e përmene pak më herët një farë forme kontributin edhe të nanës, po edhe të anës, dvjerive, po me gjithat përdu me të pytë kështu, sa ke mëri me qenë bashkëshort edhe nanë e mirë, të mërë parasysh që shumicën e kohës nuk e qenë shpe? Valla, shumicën e kohës, jo. Ma e keqja që asun as lullis jemi konë. Se më konë baba me mungu, është nana që e zavendëson, e plotëson. Ose e kundërta. Ose e kundërta. Pena jemi konë të dytë, mungese për e fëmive tonë, I kanë këqyrë edhe kunatat e mija, lullit, gratë, vlaznive, do me thonë, herë, ka ndodhe dhe ato, po 99% nana jam u morë me fëmit mija dhe baba jam. Nana vike rike, një muj, dy muj, sa kom nejtë unë në turnejnë, ona ka nejtë Prishtinë me fëmijët e mi. Janë rritë fëmijët me nanën, të e pas, me gjyshën të e pas nanën. Po, jam, fëmijët e mi, jam shumë mirë njose onë se edhe pse ju ku mungu, nuk ma kanë këthy me të keqë. Me thonë, jam shumë e lumë të në dhe shumë krenore që fëmijët e mi, e kanë kuptu ndoshta një punë që unë po e boj, po thjesht po e boj për ta.
çdo mund që e kemi bo për mi u siguru një sa të pak një jetë. Më të mirë. Se cili mundohet për një jetë pak më të mirë. Me pas një shkollim, me pas një të gjona, mësë mi ungu diçka tjetër, mësë mi ungu, mirë po, sa i përket fëmijëve, fëmijët jënë rritë pa mu, po falë zotit kanë qenë në regullë dhe janë. Ajo është dhurata më e madhe dhe suksesi më i madh për mua se çdo këngë, se krijt karriera. Me që i përmene fëmit, ju keni vajza, keni edhe... Po, i kam tri vajza dhe dy djem. Po me gjithat, na, si publik, ju shohim pak ma shpesh, pak të në tash, në do vitit e fundit, ma shumë me Angelushën. Po. A është ai fëmija i preferu mi nanës, apo ka të bëjë ma shumë me çështje profesionale edhe në këtë rast? Jo, unë kisha me thonë që ka ma shumë të bëjë me çështjen profesionale, se do mos do të duesh më konë ma shumë me to për shkak të punës, që jemi vazhdimisht bashkë, jo veç në shpi, po jemi edhe në për koncerte, në për dasma, ku do që jemi bashkë me engjin, për ndryshe fëmit janë për nanën janë krejt njëjtë, nuk mund është me dalu asë një fëmi. Po, me në njënin vjen me pas ma te për komunikim ma te për punë, për ndryshe fëmit janë të njëjtë. Një pytje kështë që besoj që se cili kish me ta bo, për du me ta bo, dhënë, pse s'po plakët Shyhrete Behluli? Ose, cili është sekreti, ose ajo formula që në moshën t'uj me u duk kaq fresh, po thom, e re, me u dërzu, po thom, vjetëve. Faleminderit ty për fjalët, po plak na qysh jo, po ti s'pe vrenë, se vrenë publiku, se të na pa për ditë. Se është një proces që nuk ndalet për se cilin, po me rëndësi me qenë njëri i ri në shpirt, ajo është shumë do me thonë, mos me mendu pëse po plakna, se shqyri shala plak, mi se kërkush nuk ka qef me dekiri, mi thonë, apo ki qef me jetu, a mu plak, thot ju valla po, kam qef, ma mirë mu plak edhe me jetu. E me jetu, e mos mu plak nuk ka, po... Nuk e di, unë thamë do shta prej natyres jam pak ma lindu në veç, ashtu jam pak ma hareshme, jam pak ma dokna, që ashtu se mu plak mi krejt. Dë me thonë, një formë, kjo hareja ty edhe t'ka majtë, ka, menon që ka ndikim këtë farë punë? Valla, unë menoj që njerëzit qysh janë edhe duken. Po mendoj, se di nashta po gaboj, se di. Sigurisht që ajo ndikon. Po du me ta bo një pytje të fundit, me që ma heret e përmene faktin e mbështetjes nga ona lullit edhe në atë kohë kur s'ka pas përfitim. Po me gjithat ne gjithë dim që ka një periud ku ju jetoni prej kësaj që e bëni, prej kongës, prej muzikës, po kështu përdu me të vetë shqip, shkurt. Po. A u bo milionere Shyhrete Behluli pej kongë. Allah, e s'moj me t'kallëzu kësë. Jo, bre milionera si jemi, kemi një jetë, një standart, mesëm, moj me thonë, jo qysh për egzagerojnë, qysh për imaginojnë, do shta, po një jetë se jemi populli vogën, në kemi mundësina me pasë ashtu qysh për menojnë, se s'kemi kapacitet. Po kemi një jetë, sa mu konë okej, mes me të mungu diqka, mes me mungu fmive diqka, një jetë mesatare, një jetë normale që duhet më konë. Nuk jam, asë njëherë nuk kom pas, asë nuk menoj me pas një loks palidhje. Kom qef me pas një jetë normale, veç me pas një lumëtunie dhe një rahati në shpije dhe me fëmitë mi, se qajo është pasunia ma e madhe, për mu. Thash, me pas diqka me punusa, me pas diqka që mos me të mungu diqka, fmive mos me ju mungu shkollimi, mos me ju mungu gjonat elementare, për gjonat tjera. Une nuk e di që ka thonë t'i kushtu në nuk du ma pare. Po njerë ju s'ngijet as njëherë, sa do me pas. Une mendoj që njerë ju maj pasën botë është kër e ka lumëturim, edhe ja din vlerën e shëndetit që e ka. Une mendoj, për mu nuk vlenë milionat, nëse si kitë të tjerat. Po, nëse nuk je me shëndet edhe me harmoni edhe i lumë tonë me familje tone. Ato janë milionat matë mdoja. Gjonat, pasunia,
Shkojnë e vinë. Për mu nuk ka shumë rëndësi. Zoja Shyhrete, po du me përmbyllë, falem pak maherët këtë qështjen e edukes edhe rinis, ti e bo gjyshe disa herë. Po. A ma shumë po i dënë fëmin, ose në vërtit me thonë ma shumë i ke dashë fëmin tu, pa vërësit se i ke po pak, dhe më thonë ke po spako, apo tash nipat edhe e mbesat që i ke? Valla Kosovë, pa e përjetu, pa e provu, nuk mund është me thonë diçka. Çdo gjë, jo veç kur është puna nipave. Nipat edhe mesat duhen aq shumë, se di, ndoshta për fëmijët e tu nuk mundesh me shiju sa i kitë vogël, se je angazhume me punë, të presin punë, edhe ti shpejt e shpejt i vesh, i ushqen, edhe del, shkon me kry punë, vazhdimisht, në vazhdimësi, do me thonë ajo është rutinë, nuk mundesh me shiju fëmijën tanë të rritë e të e dashtë. Besom, kur po i shoh tash nipat edhe mesat, sidomos nipin e kushtrimit, djalin, se shpesh nusja djali shkojnë kanë angazhimet e punët e veta, djali jetë me neve, aq e du edhe aq e më dhimet edhe më dhimen fëmijët e mi në qatë moment. Shumë herë i kur e shoh se djali shumë mërzitet për prindët e vetë. Mm-hmm. Edhe unë e thamë, po unë e fëmijët e mi që shtu i kum lanë edhe nuk i kum pa, ata sa ku kanë mërzit për mu. Se kërkush nuk të kalëzan. Mm-hmm. Sa ere kum vetë nanën, për shamull, nanë që shionë fëmija në telefon për i, po jam kanë ose kur ku marë, oj nana janë mërzit fëmija, jo, që farë, heq, bile. Mirë, ka nejtë, ka mirë, ka nejtë, ka unë e tu menu që ashto që fëmija nuk dimë mërzit. Tash e shë. Tash unë e pesho, kur pesho fëmit nipat, edhe mesat, kur pesho, kur i mungojnë prind e tyne, mu po më dhime në që atër fëmit e mi, me kalëzu shumë sinqerisht, edhe po thamë, krejt sërët më nëshme ja ofru fëmive, gjdo gjo më nëshme i dhonë, mi ble, mungesën e prindit e nanës, sidomos nuk u kja zatë në sotë kërkush. Po, pa sakrifiku, pa lon keqë diçka, asni herë nuk mund është me arrit diçka. Me që i përmene rejat, e dim që reja e jote ka qenë kështu shumë, dhe më është bo, o kanë hit, po thamë edhe si lajmë, si titull, si qka dush. Po, bre, kanë po qashtë modhe, kanë po bre një darëse me zakonshme. A e ki qashtë mi rejena? Valoj njëve po na doket, bre shumë e mirë po na doket. Me pa, bukuria është diçka që ta falë zoti. Mirë po, nusja jo në është, sinqerisht është një nuse shumë e mirë. E ti a e kemë rime qenë vjerë mirë, the që printe lullit kanë qenë pështetës, kanë qenë shumë. Tafërt mirë për ty. A ke më rime vazhdu, po thëmë, një farë lojtë tradite me këtë punë? Do shtë të marrë shemëll dhe lanën tuj. Po, unë e kumë ri, se gjithmonë nisna nga jo që kom qefë unë për veti, me më deru dikush edhe me më dasht, ta duhe dhe unë e dikan tjetër. Mm. Se gjdo kush nëse niset nga vetja, kur nuk gabon. Mm. Zgabon as njëherë, nëse ti ki qef dikush me të bo mirë, bëni edhe ti dikuj, ose që gjdo këty me ta bo dikush keq. Po mës jabon as ti. Kështu që unë tu nisë prej vjerës të ame, qësh unë jëmë dje kur jëmë konë nuse, unë e nuse në të rejtoj si kur fëmite mi nuk e konsideroj nuse, me pas ajo e ka epitetin e nusës edhe nusë do të më konë. Koa është diçka tjetër? Tash na vjerrat, nuk jemi vjerrat. E këtyn e here që me majtat qëndrimin e vjerrës. Tash punojmë, punoj unë, punoj nusja, na takomi në mramje, pim kafe, bëj muhabet, kënaqemi si shoqe, si vajzat e mia, nuk e konsideroj si nuse. Sa do që na mundomi më konë ashtu, nëse nuk është ajo, mirë po, ka qëllu, zotin a i ka që një nuset mirë, të edukume, shumë të edukume, se po, mja është diçka tjetër. Zoja Shyhrete, unë e di që na muj me nej gatë, e me muhabet të nditën edhe ndoshta me gjithë gjona me tregue, me folë, po me gjitha na ka që kishim kohën, kështu që unë e du me të falenderu shumë për mikpritje këtu në konak tonin, edhe për gjitha këto rrëfime e kujtime që na i solle nga jeta, karriera juaj si këngëtare. Faleminderit, edhe unë e pata kënaqësi, aq sa kem mundshme me shpalos nga jeta jam, nga karriera jam, edhe pse që po thuti nashta me nejt, te i nesër kemi pas qka me bisedu, po në pikat shkurta, do me thonë, ka qenë kjo qka e falon deri tash, unë faleminderit edhe ty shumë, ekipit komplet që keni arte unë sot misafire.
Faleminderit shumë edhe njëherë, atëherë shikues të nderuar, ishte kjo biseda me këngëtaren tonë të mirë njohur, të nderuar Shyhrete Behluli, cilën tashmë e dini që mund të ndiqni jo vetëm këtë, po edhe intervista tjera në të shtatë, në Gazeta Infokus dhe Gazeta Express. Ne do të shihemi javën tjetër me mysafir të tjerë, po aq interesant sa zonja Behluli. Mirëmëngjes. Një ditë e bukur fillon në Hipodrom Complex. Me një ambient të maneçëm dhe shërbime të cilësisë të lartë në mjedis të gjelbruar apo edhe një darkë romantike afër pishinave. Kënaqësi dhe rehati në 20 doma gjumi. Restorant ditor atraktiv me specialitete të ndryshme nga kuzhina vendore dhe internacionale. Adrenalin dhe përjetim të paharruar në fushën e kalërimit dhe fushën e kartingut. Po ashtu, tek ne gjeni sala dasmash dhe parking të mjaftushëm. Hipodrom Kompleks, vendi juaj I relaksit, jo I stresit. E vendit. E shishme. E freskët. E jona. Eko frut. E natyrës. Olive është laboratori më I madh në Kosovë I certifikuar me ISO standarde dhe I monitoruar nga Instituti Gjerman RFB. Në Olive mund të kryeni edhe konsulta dhe kontrole të detajuara mjekësore. Me staf profesional të dëshmuar edhe ndërkombëtarisht, Olive realizon me profesionalizëm të lartë një gamë të gjerë të analizave. Saktësi, shpejtësi dhe konfidencialitet. Rezultatet e analizave kumtohen edhe përmes shërbimit online. Në partneritet me laboratoret më të mira ndërkombëtare, Olive bën zgjidhje të shpejtë dhe korrekte edhe për analizat më specifike. Shëndeti juaj, obligimi ynë. Olive, beso në më të mirët. Thank you.